I'm going to go to the channel. Tirona, se nuk themë Partizoni se mbon nomin një shokët. O Tirona, vajza shpjetë më rëndi tuaja. Ti thrasim vajzat. Thriti një vajza, si ti thrasim në vajzat? Si që thras gjithmonë? A shtu ti thrasë? Shvelonzat? E felonzat? Thriti! Bravo, bravo, vajza, bravo! A që kërqimi ishte, a? Bugër, më pëqejo. Edhe duat të shpëndaj si një mesaj Pache je, edhe pilafi. Po ne mund kishim hedhë ty pullumba për mesajsh pache. Për gjitha ato student që dje filluan në universitetet. Qune goca, me gjepat plot. Oke, bravo, 26 universitetet në gjithë Shqipërinë dje filluan se doni ri akademik. Po, nuk mungoj ministrë e simit zotet Lindita Nikola, e cila për shëndeti. Edhe dy ku vajti? Ku vajti? Tek universiteti i mjekësis. Qar fletë? Që në fakt, në janar, në mëzgaboj në... A da qenë fakulteti mjekësisë? Në janar të 2013 ka qenë fakultet. Po, 6 muaj për pasit i këtë qeveria Berisha e bëri University of Medicine. University of Medicine of Tirana. Mirë po, mirë po që ndodhi. Pas i erdi në qeveri Zodina, hama pas 23 qëshorit, në takime që bërë me intelektuale që në të ndryshme, a ju ndalë dhe të kjo pjesë. Se i hyrja i me fele lima. Pa bravo, edhe tha që... Ky u bë universitet, pra i mjekësis, për të ngopër orekset politike, për të marë votat e tjetë, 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 tjetë. Forin atë kohë dhe dekani i fakultetit e mjekësis, më thënë që tha që shiko, kjo u bë një procedur që u shkelen gjitha reglat, shta zja skot. Dhe më thënë, ato thënë që ka qenë e gabuar. E gabuar, e gabuar, ndigje pak ndigje. Një universitet mjekësori lindur nga orekset elektorale dhe i këthyre në vadër konfliktesh për shkak politikës, apo qindra njerës të punësuar me kontrata në fushat që të marim votën familjare. Përsa i përket Universitetit Mjekësor, ngritja e ti, funksionimi dhe e curia është bërë me hapa antiligjor. E pash. E dyta është një brejtës financiar, që sot që flasim e ka quar në një gjendje shumë të rëndë situatën financiare të Fakultetit Mjekësisë. Shto mërti që fletë kotë? Që një urpi të në kujtim mërvesh. Që aji universitet lindi asë shtatanikjo, po që në godinën e parë është e qartë, që lindi për arsye që s'kan lidhje me akademizmin dhe me shkencën është e qartë. Edhe bërë kokën me vrimën e bërë. Ashtu? O jo, ja kështu. Po mirë, e shojmë nesë në komision avarivën. Unë u fika, më ka marë shumë zëtë. Pra, vun pikat për mbi zhë. Pra, ishte Edi Rama, krym, e njefti Edi Rama? Sigurisht ishte aji, me kolanën, si qilim kuksi. Aji e që Edi Rama? Me motive kuksi. Bravo, Edi Rama. Zemra jeme, zemra. Ullu, Edi Rama dhe aji tjetë që fori që të kani, fakultet e universitetit të mjekësis. Aji që ungritja dhe ngriti problematikën që vashe në bërë. Bravo, bugur që tha që ky pati shkeli ligjore këthimi nga në fakultet në universitet. E po kanë pas muaj. Nëntorë, djetorë, shërëndësin ka. Kanë pas gjithë këtë kohë që ta regulojnë këtë punë ta. Jo më lërkë se dje. Ta thash, zonja Lindita Nikola, ministrë arsimit, e di ku vajti për të qirë në sezonin e ri akademik? Pa të kjë vëndi. Po, kjë kjë vëndi. I tini tashmë ishte bërë fakulteti mjekësis. Jo mërdjallë. Pa jo mërdjallë, nështë i mas më të shmëndë, ludem. Më falë, atë që i thotë Rama me gojnë e vetë mos zbërët? Nështë i ka pas pun tjera, Rama. Nuk është mërë, nuk o mërë gjore gjatë me këte. I ka nda gjona tjera. Po, më habit. Vajtë atje foli për këtë, u harua, foli për gjona tjera. Zënja Lindita, gjeti pikrish këtë universitet për të apër sezonin e ri, këtë sezonin e ri... Akademik. Ndike pak. Njërës të shtuar, dorës, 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 dorës,
studimet e tyre të larta në Universitetin e Mjekësisë. Sukses. Bravo zonja ministre, bravo. E kanë harruar. E kanë harruar. Na bëni halal se kanë harruar. Duke harruar apo jo? Vajtja e zonjës ministri ishte kasite për të thënë të gjithë stafit akademik atje që shiko. Ato që ka thënë Edi Rama që ky fakultet, u ka, më thonë u kaluan nga fakulteti universitet ka di shkelje politike ti etj. Ne nuk e kemi harruar. Do t'i rikthehemi kësaj çështje në momentin e parë që do kemi pak urdhë. Ai dekani që para 6 muajsh u ngrit dhe përplasi problematikën. Pse s'u ngrit? Ah, çart çuni. Ah, çart çuna të gjithësh. Pikërisht këtë do të thoja. E kanë internuar? Jo. Çart. Jo. As gjë. Ai u ngrit foni çart e pastër. Zoti kryeminist edhe këtu pati një shkelje ligjore, e di tha Edi Rama, e di. Jo shtatanik, po më pak se shtataniku po ky nga fakulteti universitet. Kam i pyetje. Dekani, ha, a është gjallë paktën dekani? Dekani është shnoshe mirë si kokra e mollës. Ulu! U shiqur. Ju lajmëroj të gjithë që dekani ka fituar shkallën e parë. Pse? Si shkallën pak? Opa, dekani! Pra, me llogari që kam unë, shkalla e barë fitohet fiks mas 6 muajsh, po, pra të nesëmën ku ky ka fol ky... Sa po u bë emërimi i ri dekani, se erim dekani i ri? Po pse folem, pse folem? Dije pak dekani që ka qenë që ngriti problematikën e këtij universitetit. Dije pak çfarë thot. Pezullimi i dekanit të fakultetit mjekësisë nuk është bërë pa qëllim. Por pra pasaj fshihet një skem korruptive. Për komandimin e një dekani aparatçik që do të emëronte ata shefa shërbimeve që do të dëshironin, deri një treg informal. Ti stilash është tendrash, si pas dëshirës atyre që i menagjojnë këto fëmë. U pendova, zoti të sunë. U pendova. Nuk e t'gjova gjyshin e ma. Ah, more. Përsa i përket Universitetit Mjekësor, ngritja e ti, funksionim dhe e curia është bërë në hapa antiligjor. Pa, hajde ikni këtu. Ikni, ikni. Hajde dhe ikni përë. Hajde. Hajde, edhe nga rruga, edhe nga rruga. Hajde ikni këtu, ikni përë. Gjaxhi dekan, gjaxhi dekan. Dorën për mi zemër ma vendosë nga dalë. Harrove ti, ne kemi 50 vjetë që i internojmë ato që i themi vëtëm buka është e keqe. Shtu deshmër, zotri që i fole, mërë. Po pëse më në gjitha të staf akademik atje, fole dy si dekan. Po ta kishë edhe një një së vëzë dekana në një tjetër. Po të ndodhë mes parlamentit, pra, ngrije thot a i foli kryetari, s'kam shtëmë. Okay. Pra, vajtja e Ramës atje, në Universitetin e Mjekësisë, të bërë në janar të 2013 nga Sali Berisha, nga fakulteti universitet, ngriti probleme që thaë shanti ligjora të që thaë dekani, e pak të punë, edhe vetë me gjanti ligjora të dikush ishte. Po. Dekani që shkarku nga puna. Po më falë. I cili e ka fituar shkallën e parë dhe ka mbiti që fituar shkallët e tjera. Më falë, kam një pyetje. Pak a shumë Rama me dekani thanë të njëjtën gjë. Po. Pse e hëngri dekani? Po kush ta hate? Rama ta hate? Jo, me azallah. E, për ne, për me azallah. Pra, dekani të gjohë që thaë që shikohu ojnja sepse nuk mbroja dot emër, nuk bëja dot emërime që donë ata klienteliste për tendra, për ankandet e këtyre ilaçeve gjëra të tjera, pse thash ku? Ah, të mosha të gjej. Po në të kohë të jesh burri ndershëm o dekan. Aha, aha. Edhe e di si zgjidhet kjo punë. Se foli prapë Edi Rama. Kalon shkallë dytë dekan. Jo, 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 një sekond. E di si zgjidhet kjo punë. Thuama. E di si zgjidhet kjo punë. Thuama. Ndije pak të lutem regjia më ndihmo. Çiko, mbrapa. Ndije. Ja ta shoh. Gjermanët kanë një shprehje gjëra të mira dhe pastaj i fol për to. Aha. Kurse ne kemi ndryshe. Ha. Fol sa të mundesh dhe lëri gjërat të bëjnë vetë. Bravo, më djal, bravo. Bravo! Bravo! Theu, theu, më djal, bravo. E çaçuni. Prandaj gjermanët thon, mos fol më dhe lëri gjërat të bëjnë vetë. Ajo. Gjermanët tha, bëj gjëra të mira dhe pastaj fol për to. Ndërsa ky, më thën, ky foli për fakultetin e tij. Gjermanët kanë edhe shpreh. Universiteti i Mjekësisë tha, fol sa dush edhe lini gjona se bëhen vet. Po pra. Ja u bëhen gjoja. E hoqën dekanin. Ky vet foli atje, edhe zbëri asgjë, la gjërat bëhen vet. Po e di mi nën se ka filozofi të brëndshme ai. Po gjermanët kanë edhe shprehen fire. Okej. Okay. Ose in auf dem Kletten. In auf dem Kletten. Das Partisanen. Jo, të rrëfohet fati. Mi dëruar do të themi vetëm pas pak për folur për një ngjarje shumë të rëndë që ndodhi sot në qytetin e Tiranës, u transmetua edhe nga media të ndryshme, por unë për hir të vërtetës, në respekt atyre banorëve që sot u flakën nga shtëpitë e tyre me të drejtë ose jo, këtë do ta shohim pas pak. Kam ditë që kam nisur si hetim dhe sot dua të respektoj ata deri në fund, të jap intervistat, ankesat edhe pamjet e sot. Me kthehemi pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Çathu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë-Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.